vetëm unë jetoj me nusën e grande. Për kushtet e tezëve, vetëm mund më pension, që si invaliditet 87 lekë. Vete i ka, jetë me ta 80 lekë. Po për sa i përket sëmundjes, sa kohë kishit që vuanin nga sëmundja dhe cilat ka qenë vështirësitë që keni patur? Vështirësitë mia për tune fatikja për te komple sakë. Si kalitetje për jam i djek ka zot roba. Ko vjen vao kaca ko që më djek. Ko nuk kishin lek mundësi për një ditë. Nuk kishin ne shumë mundësi, nuk mrapa. Ta ma shumë tu zhvillohesh unë, ai më shumë rëndë smunja. O tresova unë vjen po kërkon shtrin vjen të tresova vjen për të bëra kam jashtë nuk u bën fjalë fare, nuk u bën edhe vjen se kërkon shtrin në atë kohë. Kërkon shtrin, kërkon 20.000 euro. Për 20.000 euro i thonë 28.000 lekë ku nuk bën dha. Mazane, unë këto mëse kam mra këto ma por shtëpisë që më të mëtu të majnë e në qafë. Po në javë në ndryshët, u të ku bëgë kontakт me kryeplakën e fshatit. Aji Mateo Liu në gjithë, këna këta këtoj me këta fundjavë ndryshë. Mendoni ndonjëherë se ka shumë njerëz do t'ju ndihmonin? E mendosh neke, vje pas e së robit e thimin e me shpresë rrallë, vje pas shpresë, me shpresën e robi thimin e. Tani si ndiheni pas operacioni, si shkoi operacioni? Operacioni shkoj mirë, vjen. Si ka ndryshuar jetesa juaj pas operacionit? Ka ndryshuar shumë vje për mu, për servicimin. Ne duke marrë parasysh që se Avniu ishte një njeri me shpresë të madhe dhe me dëshirë të madhe për të punuar, dhe dëshira më e madhe e tij në këtë jetë ishte që mos të paralizojë, sepse duhet theksuar sepse smundja e Avniut mund të shkonte deri në paralizë totale të trupit, dhe pastaj fundi dihet që do ishte shumë i dhimbshëm. Familjen e zotit Avni ne kemi ndihmuar disa herë me ushqime dhe të mira materiale, dhe menduam duke marrë shkak nga pasyrimi në Facebook, menduam që t'i vinim në ndihmë edhe me një operacion që ishte goxha i pa përballueshëm nga ana e familjes, dhe bëm një publikim në faqen tonë në Facebook nga ndryshe, dhe nga aty njerëz të moshave të ndryshme, të shtresave të ndryshme, vërshuan duke në ardhur dhe ke zyra, por duke ardhur dhe tek familja për të kontribuar, dhe më pasi shuma e operacionit që ishte diku ke 6.000 euro, mos gaboj, u çua në spital, dhe ashtu siç kishin marrë kontribute dhe njerëzve kush letre ose kush monedha, por më shumë të ishin monedha. I kemi çuar bashkë me familjen tek spitali, plot 44 kilogram monedha, qindarka, dhe më pas Avniu u ushtrua dhe operacioni shqyqyr marri me sukses. Ishte një arritje dhe një provë që e kaluam me sukses, por më shumë të jemi shumë kënaqur domethënë për Avniun që arritëm t'i shpëtonim jetën. Populli shqiptar janë tepër bamirës dhe tepër zëvëmirë, por populli shqiptar ka pasur vetëm një problem në këto vite, sepse ata i kanë mbytur problemet e veta familjare, dhe ata duan vetëm një grizje ose një ngacmim të vogël, siç ne kemi arritur ta bëjmë, dhe ata ose siç i thonë sa i shprehjes, bashkimi bën fuqinë, dhe ne jemi këtu sot për shkak të transparencës dhe për shkak të ndihmesës dhe bamirësisë të shqiptarëve.